Faleminderit kryetari i kuvendit, të nderuar deputetë që jeni sot këtu, të nderuar media, të nderuar qytetarët e Kosovës. Sot në vend që të diskutojmë për çështje më etike për qytetarët tonë, ikjen e të rinjeve, krizën në sektorin privat, mungesën e sigurimeve shëndetësore, zhvillimin ekonomik apo arsimin, jemi të detyruar të flasim për dështimet dhe keqpërdorimet e qeverisë Kurti. Keqpërdorimet e mëdha në sektorin energetik, në trepsh, në të ndërë një burimor, dhe në menaxhimin e burimeve politike që prekin se cilin, publike që prekin se cilin prej nesh. Kjo qeveri do të mbohet mend si ajo që rikthev krizën energetike duke në aktuar pas 20 vjetve me reduktimet e energjisë elektrike. Rriti dyherë çmimin e energjisë për qytetarët e Kosovës, ndërsa për ata në komunat veriuar të Kosovës, çmimin mbetën të pandryshuar, duke krijuar një trajtim të padrejtë e diskriminus. Veç të flasim për tenderet një burimor që janë me miliona dhe që kolegët para prak i diskutuan të gjitha me Shqipra. E pat akuzuar Albini Ramushin, i pat thonë të kanë ligë mashkujt, po shiftash të kanë ligë edhe burrat, edhe grat, je ligë edhe vetë, sepse s'po guxon më armë ballafaqu me realitetin. Ky është realiteti më i mirë i kësaj qeverie. Dhe ajo kujtohet ajo shprehja që para luftës shumë herë kanë përdor, vrima e mill 300 grosh. A thunë, cilën vrim të mill o shfut në këto momente Albini me gjitha ta deputet që na patën shmend që patën thunë, ne kemi shumicën edhe kemi drejt me bo çka dojnë. Bili-bili na herë kur abstenojshim në për komisionin parlamentare, menojshin që mundën me na preashtu edhe për komisioneve, bëshin kërkesa, sepse nuk e kuptojshin se cilat janë të drejtat e tyre dhe kush na përcaktojnë për komisionin parlamentare. Po flitet shumë tash për një dejon, dhe a ju kujtuot ajo konga, he vas një fjallë si shpëtoj për goje, për atë ko, kjo kong ju ka kushtu ganimet e tërbeshit. Ndërsa tash Dejona Mihali e vas një fjallë që shpëtoj për goje, se s'po dëmi të rëgu shok. E shok të Dejone s'kush jonë. Janë Albini, janë Agip Krasniqi, është ambasadori, sepse këta zingjirë kanë vjedhë. Dhe tash duhet me rritat burgun e 20, se thëshim për hajnat në burg, une nuk i di a ka kapaciteti burgu i 20 me nëzumë gjithë këta hajnat e vetë levizet vetë vendosje. Tash komunikimet e fundit nga kjo qeveri. Kemi avansu, Mimoza ka avansu, prej zemlokut tash ka dalë në brate. Do më thonë, kanë avansu se i kanë bu brate këta. Dhe po dalën përgjimet e tjera se për zgjedhjen e presidentes, tash shifni si që ka shku zinxhiri dhe si ka qenë komunikimi që me i pas, me i siguru votat për zgjedhjen e presidentit. Albini e ka thirë Radoqiqin, Radoqiqi e ka thirë Vuqiqin, Vuqiqi Radoqiqin dhe Radoqiqi tash i ka detyru dy deputet e listës serbe me votu për zgjedhjen e presidentes. Do më thonë edhe kryeministri Albin Kurti pas ka pas komunikim të drejt për drejt me Radoqiqin edhe me Vuqiqin. Sepse sigurisht atëherë Vuqiqi ka thonë Radoqiqit, Radoqiq, bratën i mona bratën Albinin, se ko kanë krize, më shkon qeveria, atë vazhdon kjo qeveri. Tash s'po kanë qa me bu, tash pi akuzojmë Petrita Jetin, normal që është shefi i AKI-s, edhe që është gjithë nga votat dhe nga kjo qeverio, nga votat nga presidentja dhe nga Albin Kurti, dhe tash kush do që fol, dhe se cili lajmë që po del, dhe po bëron tash pi akuzojmë se po del, edhe o do laj tash në sëllme dhe në gja me sëllmu gjithkor, edhe media, edhe deputetet dhe gjithë me akuzup se po dalin informatat, po dalin informatat, sepse ju kini rejt, kini mashtru, edhe kini kryu opinion, për gjithë se cilin këtu në kuvend, për gjithë se cilin qeveri, kini kryu duke rejt, duke mashtru, ndërsa këtu të vërtjetat juve tash pi o dhemë. Pse me na dhimt neve me thonë një realitet ku juve s'ju ka dhimt edhe që në kursit të rejt edhe po bashdoni me rejt edhe po bashdoni me mashtru. Andaj, kjo qeveri nuk e ka vendin kun besh në shpe edhe besoj se qytetarët jënë vedisu e zdo të votojnë mo këtë qeveri brate e zemloka e këtë qeveri që po bashkëpunën me Radoqiqin edhe që i shdosh gjithë këta që kanë komunikun këtë përrut kërë njëhë për organeve drejtësis me i thirë në prokurëri, sepse vetë
organet e drejtësisë Kosovës e kanë shpall Amerika non grata, organet e drejtësisë i kanë ngrit akt akuzë, e këta në qatë për ju, po bashkëpunoj me ta, i shdosh mund përgjigj para organeve të drejtësisë. Faleminderit. Mirë, deputeti Abazi tash.